Denisa, duhet të thënë që nuk është vetëm Serbia ajo që përfiton nga blerja e këtyre avionëve, po sigurisht edhe për Francën dhe kompaninë franceze e cila po zgjeron ndikimin e vet, është një kontratë shumë e rëndësishme, 3 miliard euroshe, pas asaj që kanë nënshkruar me Kroacinë, të cilës i ka ofruar gjithashtu avion Rafale të dorës së dytë, vjen pra në një vend tjetër duke shitur kaq shumë avion luftara. Nga ana e tij, Vučići shpreson që duke bler një numër të konsiderueshëm avionësh për një kontratë për 3 miliard eurosh, do të blej edhe mbështetjen politike të Emmanuel Macron. Kështu që është një kontratë sigurisht me interesa dypalshe që po tregon dhe është sinjalizuar dhe nga fakti që Serbia, Denisa, duket se ka gjithmonë më shumë vëmendje në Bashkimit Evropian. Dhe këtu duhet të ndalesha në fakt sepse vizita e Macron vjen menjëherë pas asaj të kancelarit gjerman Olaf Scholz, një ditë më parë ishte admirali i NATO-s në vizitë në Beograd që sot e pret Albin Kurti në zyrën e tij në Prishtinë, ndërkohë shefi i CIA-s përfundoi vizitën e tij vetëm javën e shkuar gjithë këtë lëvizje dhe sidomos për rajonin tonë nëse flasim për këtë marrëdhënie Kosovë-Serbi. Pse kaq të investuar më së pari Gjermania dhe Franca? Sa i përket pikpamjes politike, sigurisht qëllimi është që diplomacia është vënë në lëvizje përballë hezitimit të Serbisë për tu rreshtuar në radhën e vendeve perëndimore sa i përket ndëshkimit dhe sanksionimit të Rusisë. Përveç këtij qëllimi për ta afruar pra Serbinë në rrugën europiane, pasi nuk do t'i voliste një Serbi në Ballkanin perëndimor që afrohej gjithmonë më shumë me Rusinë, ka edhe synime ekonomike. Siç e dim, do të ndalesha kryesisht tek vizita e Olaf Scholzit, e cila ka ardhur pak kohë më herët nga ajo e Macron që zhvillohet ditën e sotme, lidhej me litiumin. Serbia ka tërhequr fundin e europianëve për resurset e pasura të saj dhe sigurisht ka pasur dhe kritika nga ato që po thonë që europianët, Gjermania, Franca dhe Bashkimi Evropian po këmbejnë tani më sondimin e ligjit dhe demokracinë me litiumin. Pra për shkak të interesave ekonomike janë duke mbyllur syt përballë shkeljeve të qarta të Serbisë, jo vetëm në sa i përket marrëdhënies së saj me Rusinë, një vend në luftë me Ukrainën, por edhe për shkak të dhënave negative në vend, siç janë korrupsioni, demokracia apo shtypja e lirisë së medias, kështu që për të gjitha këto duket se Bashkimi Evropian ka vendosur pra që të hesht përballë interesave ekonomike. Litiumi, siç e dim, Scholz ishte në Serbi për të nënshkruar një marrëveshje me Serbinë që do t'i garantojë Bashkimit Evropian 17% të prodhimit të baterive elektrike që ta ndihmojnë pastaj për tranzicionin e gjelbër për shkak të një miniere që po ndërtohet në Serbi dhe që synon të gërmojë litiumin që më pas përdoret për bateritë elektrike që i interesojnë Bashkimit Evropian. Kështu që për hir të kësaj çështje ai Vučić po përballet me një pakënaqësi të shtuar dhe protesta në vend, megjithatë i intereson të ketë në krahun e vet Bashkimin Evropian dhe besohet që po përdor pikërisht këto resurse si levë për të siguruar përfitime politike nga vende si Gjermania dhe Franca. Dhe theme të drejtë që Vučić po i ruan me mjesht të ri balancat mes Rusisë, aleatit të saj dhe Bashkimit Evropian kryesisht për interesa ekonomik, kështu që mbetet për të parë se cilat do të jenë edhe marrëveshjet që do të firmosen sot me Serbisë dhe Francës në këtë vizitë Macron në Beograd. Faleminderit Rosalba, ne do ta ndjekim dhe do t'i komentojmë sigurisht edhe më pas mesazhet që do të përcillen. Faleminderit Denisa.